Qytetar, të nderuar gazetar, të nderuar përfaqësues të medjave, me mbylljen e vendvotimeve në këto zgjedhje lokale. Dëshiroj që në emër të beslidhjes Aleanca Kombëtare për Integrim, që bëj një falënderim të veçantë dhe një mirënjohje të thellë të gjithë qytetarëve që sot morën pjesë në votime për përkushtimin, përgjegjësinë dhe angazhimin e tyre qytetar. Këto zgjedhje për ne kanë qenë më shumë se sa zgjedhje lokale. Deri më tani është përmbyllur një pjesë shumë e rëndësishme e procesit demokratik, por tani nis faza tjetër po aq e rëndësishme, ajo e numërimit, administrimit dhe ruajtjes së integritetit të votës. Prandaj bëjmë thirrje drejt çdo komisioneri, çdo vëzhguesi dhe çdo institucioni përgjegjës që të ruaj standardet më të larta europiane në mënyrë që rezultati përfundimtar të pasqyroj vullnetin e vërtet të qytetarëve dhe realitetin e deklarimit të lirë e demokratik të tyre. Beslidhja Aleanca Kombëtare për Integrim i konsideron këto zgjedhje të lira, fer dhe demokratike, me disa vërejtje që do të evidentohen me përgjegjësi institucionale në ditët në vijim. Sot, mbi të gjitha, fitues është qytetari, ai që beson në demokraci, në pjesëmarrje dhe në vlerat europiane. Sepse vetëm përmes votës së lirë ndërtohet besimi dhe vetëm përmes pjesëmarrjes ndërtohet e ardhmja. Vota e sotme është ajo që do të përcaktojë të ardhmen e këtij vendi. Ajo është udhërofyesi ynë politik dhe kombëtar. Sepse rruga e vetme përpara për Maqedoninë është rruga europiane, rruga e demokracisë, barazisë dhe integrimit të plotë të gjithë qytetarëve të saj. Ju faleminderit. Poštovani građani, poštovani predstavnici na medijumite, poštovani novinari. Со затворањето на избирачките места на овие локални избори, сакам во име на коалицијата Национална алијанса за интеграција да изразам искрена благодарност и длабока почит до сите граѓани кои денес учествуваа на гласањето, за нивната посветеност, одговорност и граѓанска ангажираност. Овие избори за нас беа повеќе од локални избори. До сега е завршен еден многу важен дел од демократскиот процес, но сега започнува другата, подеднакво важна фаза, фазата на броење, администрирање и зачувување на интегритетот на гласот. Затоа упатуваме повик до секој член на изборна комисија, секој наблюдувач и секоја надлежна институција да ги зачува највисоките европски стандарди за конечниот резултат да ја одрази вистинската волја на граѓаните и реалноста на нивното слободно и демократско изјаснување. Коалицијата, Националната алијанса за интеграција, ги смета овие избори до сега за слободни, фер и демократски, со одредени забелешки кои ќе бидат евидентирани со институционална одговорност во наредните денови. Денес над се победник е граѓанинот, оној што верува во демократијата, учеството и европските вредности. Бидејќи само преку слободниот глас се гради довербата, а само преку учество се гради иднината. Денешниот глас е тој што ќе ја одреди иднината на ова земја, тој е нашиот политички и национален патоказ. Зошто единствениот пат напред за Северна Македонија е европскиот пат, патот на демократијата, еднаквоста и целосната интеграција на сите нејзини граѓани. Ви благодарам. Урдрони пијутја, прашања? Shikoni, edhe ne kemi evidentuar vërejtje të caktuara për keq përdorim të institucioneve
veçanërisht ka shpërdorim të policisë për të ndryshuar vullnetin e qytetarëve, mirë po qëllimin nuk do të arrijnë që ta ndryshojnë atë vullnet qytetarëve, ka lëshime të caktuara, por një gjë është e sigurt. Besoj se të gjithë pajtohemi, barra e përgjegjësisë për organizimin e zgjedhjeve i bie pushtetit. Gjitha këto lëshime të cilat edhe ne i kemi evidentuar, me përgjegjësi institucionale do t'i adresojmë te institucionet përkatëse. Ne presim që në Çashk të shënojmë histori. Vetëm të numërohen votat, të numërohet vullneti i qytetarëve dhe besojmë thellësisht se Çashka do të jetë shqiptare. Ne, nema nekoja zabeleška do сега, ние упатуваме апел до сите тие што се на гласачки места, комисионери, членови на изборни комисија, наблюдувачи, посветено, одговорно и концентрирано да се брои секој глас на граѓани, бидејќи секој еден глас е важен. Затоа една важна фаза до сега заврши, подеднаква важна фаза е сега и интегритетот на гласањето. Pyetje tjera? Prashanja? Ju falimderit shumë. Pi blavodam.